Pasi ka publikuar kompleksin e projekteve për rregullimin e hyrjes së qytetit të Shkodrës, kandidati i Partisë Socialiste për kryetari bashkisë Benet Beci nisi me përshkrimin e secilit projekt në detaje, ku së pari referohet ndërtimit të portit e Kura e Bunës. Për këtë në rrjetet sociale ai shkruan: "Po nis me paraqitjen më të detajuar të elementeve kryesore të projektit për hyrjen e Shkodrës, porti tek Ura e Bunës." Për shekuj me rall, brigjet e Bunës në të dyja anët e lumit, në zonën ku tani ndodhet Ura e Bunës, kanë qenë një zonë që priste dhjetra anije, duke ngarkuar e shkarkuar mallra apo peshk nga Buna dhe Liqeni. Aty pran, kishte punishte për ndërtimin dhe riparimin e varkave, varka që ishin të famshme për format e tyre të bukura edhe siluetat plot me stil. Ndërtimi i portit dhe muzeut lundrimit krijon dy elemente të ndërthurura që sjellin në vëmendje një prej elementeve që e kanë bërë Shkodrën një qendër të rëndësishme ekonomike në rajon. Porti ka një dimension 60 me 20 metra. Ka një platform lundruese që krijon akses të kollajt për në mjetet lundruese dhe lidhet me bregun me një urë këmbësore elegante. Porti do të lejojë akordimin dhe lundrimin e varkave, si dhe trageteve për në Shirok dhe Zogaj, molet e të cilave po përfundojnë, dhe së shpejti, drejt moleve të tjera dhe portit të Vir Pazarit në pjesën malazeze të Liqenit. Porti do shërbej për udhtimet, për nga lumi Buna, pasi të kryen studimet dhe ndërhyrjet e nevojshme për ta bërë ato të lundrueshme. Bashkia e Shkodrës, në bashkëpunim me operatorët e interesuar turistik, do të bëjnë të mundur një linjë periodike lundrimi gjatë sezonit turistik nga Shkodra drejt Shirokës dhe Zogajve. Do të bëjmë çdo përpjekje për të pasur transport sa më ekologjik, model në Liqen. Kthimi i lundrimit mbi Liqen dhe Bun nuk është vetëm një ëndër, ka përshkruar kandidati i Partisë Socialiste për kryetari bashkisë së Shkodrës projektin e portit tek Ura e Bunës.